Pasi mediat e huaja kanë ngritur alarmin se vendi ynë është destinacioni i xhunglës të ndërhyrjeve plastike, mjekët specialistë të kësaj fushe thonë se kjo thënie është pak e egzageruar, por dalin me një tjetër alarm, me atë të cilësisë të mjekëve që kryesisht vijnë nga jashtë për të kryer këto ndërhyrje në Shqipëri. Sipas mjekut Bledinini, vetë ati kanë shkuar raste të ndryshme për korrigjim të operacioneve plastike të kryera më parë keq nga mjekët huaj. Shqipëria është bërë një vend ku vinë mjek të huaj, të cilët shpeshherë janë të pakontrolluar, mund të jenë të palicencuar, gabimet më të mëdha janë bërë nga këta mjek. Këto janë operacione delikate, të cilat duan një ndjekje të vazhdueshme në kohë të pacientit. Është e pamundur që ta operosh pacientin të premten, të dielën, të marrësh valizhen dhe të kthehesh në vendin tënd. Kemi shumë raste që na vijnë pacient me probleme të mëdha dhe detyrohen të ribëjnë edhe një herë interventin. Edhe pse është e vështirë të dallosh një mjek profesionist për ndërhyrje plastike, mjeku Nini jep një orientim. Është pak një treg i vështirë për zgjedhur, por gjithsesi nuk duhet vendosur thjesht nga fakti që mjeku është i huaj. Absolutisht jo. Sot këto janë intervente të cilat kanë të paktën 20 vjet që realizohen në Shqipëri nga mjekët shqiptar. Duhet marrë një opinion nga disa burime dhe pastaj të vendoset. Në shkrimet e mediave tuaja diskutohet dhe çështja e çmimeve që në vendin tonë tuaj të paguajnë më pak, ndaj dhe vinë për të bërë ndërhyrje plastike. Po mjeku Nini nuk e lidh fare pagesën me nivelin e cilësisë të ndërhyrjeve. Sipas tij, është e thënë që po pagove shumë para me shërbim cilësor.